të është në orarin e punës, bile-bile, gjatë shkurjes në punë dhe këthyrjes nga puna në shpi, logaritet së është në vendin e tjerit punës dhe është shumë normal që logaritet si punëtor. Me gjithate, qka është shumë eron, shumë zhgënjuse, në kërkoj falje para shqyquzit jo, por ne ka me dekada që kërkojmë që në këtë rastit të randa, spakut si shtetë, të qëndrojmë afër kësaj familje me atë që ka mund të abojmë, sepse ne ata nuk mund të ngjallmi. Inspektorati i punës dhe pronari kompanisë du t'japin logarin për rastin pse ka arë deri të këtu. Ne si sindikat kemi kërkuar që këtyne e rasteve të ndihmohet materialisht dhe qeverit ta keni një fond të veçantë për pagesën e shpenzimeve elementare, ceremoninë e vërrimit dhe të pamunit. Dhe çka? Ne për çdo ditë po trumbetojmë që të kemi një lloj fondi. Dhe thot nuk kemi, përderisa në anën tjetër, Parlamenti i Kosovës, deputetët sërb, vinë një herë në 6 muajt 5 minuta në parlament, e bënin në shkrim dhe neve dikon brenda një viti këta na i marrin ka 4-50 mijëra dhe punojnë në kundërshtim me ligjit që i kemi zërbi. Dhe kërë e bojmë një krasim, ata njerëz bojnë zef dhe ne vdesim në vendet tona të punës dhe kështet nuk miret fare me ta, unë nuk mund them diqka, por me gjithat e po themi, po e bojmë një krasim, është diqka që neve, ne po trajtohmi si gjëja më e thjesht jo njerëzore në raport me të tjerët. Është e rëndë, është e rëndë, të financash 500 mijëra mrena viti, për dikan që si bo 5 mund ka pun, dhe mësa bëjmë një ceremoni mërtore, ashtu si ka hi një punëtor, kjo mërët me ndodhë vështë e ne. Dhe, që ka ndodhë, sot jenë marë mediat me ta, sot është marë inspektorati, nuk po të duhet në dërhyjtë atë, sepse ata e bojnë raportin e vetë, dhe nesër kjo rast përfundon me te, edhe i viktima, edhe familia, dhe ne të gjithë, faktisht dhe më honë, shkojmë tutje, pa e pas një mështetje ligjore, kjo... Basë do të këtë një proces gjithësor, sepse janë arrestu tashmë edhe pronari, pronës... Realisht, unë ju garantoj që këta njerë që në brenda nuk ka minzon pas nesër në burgë, po flasë gjithëherë si mas rraset që ka ndodhë maherët. Dhe më kjo është diçka që përnyshe rraset gjyqësore, këto e në gjyqëtonat do t'i respektojmë, por... Normal që këtë rast duhet qurë në gjyq dhe dëvërtetohet kush është fajtor dhe këtë gjyqësor për të apru një vendim final i duhet 7 vjetë dhe unë e them drejtësia pas 7 vjetë është e barabart me pa drejtësi.